Kur mos të varni peshqirin e kuzhinës në derën e furrës, ja arsyeja. Shumë anvisa për vite me radhë kanë zgjedhur që ta varin peshqirin e kuzhinës në derën e furrës të tyre, pasi ai është menjëherë i disponueshëm sa herë që gratë dhe anvisat kanë nevojë për të. Por kjo nuk do të thotë se ky është një veprim i drejtë. Dera e furrës në fakt është vendi më i keq në kuzhinë për të varur peshqirin dhe kjo sipas ekspertëve të shëndetësisë. Kjo ndodh pasi doreza e derës së furrës është e mbushur plot me mikrobe nga më të ndryshmet dhe tërësisht e mbushur me mbetje të ndryshme ushqimore. Po ashtu, kjo është një pjesë e kuzhinës të cilën shumë antarë të familjes ndoshta e prekin disa herë gjatë gjithë ditës. Më e mira që ju mund të bëni është që të keni një varëse pranë furrës, tërësisht vetëm për peshqirin tuaj dhe kështu ju do të shmangni mikrobe dhe bakteret.